U rikthyem sërish e tash për të vazhduar me bashkëbiseduesin e ftuar për ditën e sotshme. Për sot un kam të ftuar Dionis Ukshinin, network marketer, ndoshta jo për të gjithë shumë e njohur kjo industri, por shumë e njohur në mbar botën. E për vendin ton sa është e kapshme dhe sa kanë njohuri njerëzit për këtë industri, do e kuptojmë në vazhdimsi duke na shpjeguar edhe vet mysafiri i ftuar për sot. Përshëndetje Dionis dhe faleminderit që je bashkë me ne. Përshëndetje Samra dhe faleminderit për ftesën. Kam nderin ta përfaqësoj shpjegimin e një industrie të madhe si është network marketingu. Në fakt, gjithmonë kam pas idejnë që kur të rritem, do jem televizione, mirë po andrat e mija kanë qenë t'jem si futbolist. Tash po del që po del si network marketer, gjithë si universi funksionon në mënyrat ndryshme. Unë falemdroj dhe njerë për ftesën dhe shpresoj që në mënyrë sa më efektive dhe të kuptueshme, të kapshme për audiencën, po edhe për ju, t'jap një fotografi të asaj se çka është network marketing. Pa tjetër, unë e përmenda, kjo industri është shumë e njohur në mbarë botën, për në vendin tonë jo shumë e njohur dhe jo shumë e kapshme, ndoshta edhe jo e shumë promovuese, nuk është promovuar, mjaftueshëm që ta njohin të gjithë njerëzit. Unë si fillim do të dua që ta bësh një shpjegim të shkurtër se çka nënkupton network marketingu. Po, është fakt që në përbot njëhet, mirë po jo në gjithë botën, më shumë është në SBA, edhe të ne nuk është se nuk është shumë e njohur, mirë po mënyra se si funksionon network marketingu, është që nuk promovohet në për media, dhe ndoshta ajo është arsyeja sepse nuk dëgjojmë shumë për të. E tash, si funksionon network marketingu, arsyeja se si funksionon është arsyeja sepse nuk promovohet media, network marketingu nga vetë fjala nuk kuptojmë është marketing në rjet, pra të bësh marketing dhe gjithashtu të krijosh rjet njerëzve tjerë që bëjnë marketing. Pse? Për shkak se ka produkte semra, po edhe shërbime, që nuk mund thjesht të fusësh në, ku e di, në ndonjë nga platformat Amazon ose çfarë do të qoftë dhe të shiten ato, po ka produkte që duhet një story për t'u tregu. Dhe njerëz që pasionohen pas një produkti ose një shërbime, ka kompani që thonë, ok, sa bëj unë reklam në përmedia dhe pastaj lutem që ajo reklam të më sjell klient, unë gjej persona që me gjithë zemre duan produktin ose shërbimin dhe me entuziazm më të madh e promovojnë tek njerëzit tjerë dhe nga shitja e produktit ose shërbimit përfitojnë ata në vend se të përfitojnë në këtë rast konkret vendet ku bëhen reklama, Facebook, media, çfarë do të shoh, dhe kjo është mënyra se si funksionon network marketing kompani. Pra, gjen promovues që kanë entuziazëm ndaj produktit ose shërbimit për shkak se vetë jetën e tyre e kanë ndryshuar, qoftë ajo për nutricione, qoftë për ushqime, qoftë për, ku e di, një jetë më të lirë me kursime e kështu me radh, dhe ata persona pastaj e promovojnë produktin dhe në shitjet e produktit fitojnë një përqindje si marketing bonus që kanë shitë produktin te konsumator. Dhe për atë shkak ajo shkon në reklam direkte nga personi në person dhe gjithashtu promovuesit jep të drejtën që të krijojnë promovues tjerë, ti edukon edhe ata ta shesin produktin, ta promovojnë mirë sa më të mirë dhe të përfitojnë një përqindje pak më të vogël edhe nga shitja e rjetit që ai e krijon në tërësi, pra nga gjithë struktura e tij. Po përmend për produkte, po jam e sigurt ndoshta edhe unë nuk kam shumë njohuri mbi këtë industri, por besoj që edhe shikuesit jo të gjithë e njohin. Për çfarë produkte realisht mund të bëhet fjalë në përgjithësi, nëse flasim për një produkt pak më detajisht? Çka mund të jetë për shembull? Okej, shembull. Ose nëse flasim për ty personalisht, ti vetë po mirësh me këtë gjë, dhe çka bën ti? Për audiencën e gjërë, dhe të regoj një produkt dhe pastaj dhe të regoj se me çfarë merrem mon. Një produkt që është i njohur, që shkon në përmjet network marketingut, është kompania Herbalife. Pra ata kanë një produkt nutricioneve, që ka shumë sportist njohur që e përdorin, dhe zbashku me produktin, t'japin edhe disiplinën e dur në mënyrë që ai produkt të kryen pun, t'jetë efektiv në ndërtimin e muskujve, në largimin e yndyrës në muskuj e kështu me radh dhe tregon rezultate mjaft të mira për të çdo sportist. Çdo kush që përdor Herbalife produktet besoj e ka të njohur. Përndryshe unë nuk merrem me kompaninë Herbalife, por gjithsesi e vlerësoj për punën që bën dhe normalisht janë produkte që për nëse nuk ka kush i promovon, njerëzit nuk e kuptojnë çmimin që ndoshta mund ta ketë pak më shtrejt se sa produkte tjera që shiten nëpër barnatore ose nëpër
dyqan ose vende të ndryshme, dhe për atë shkak nëpërmjet network marketingut automatikisht njerëzit që promovojnë, fillimisht i shohin rezultatet e vetja e tyre, e ndryshojnë peshën e trupit të tyre, masën e muskulit në trupin e tyre kështu me radhë, dhe kur e shohin rezultatin të vetja, ne si njerëz jemi të prirur që gjërat që na bëjnë mirë ti rekomandojmë, çka bëjnë e rekomandojnë të tjerët, duke e promovuar ndryshimin që ka ndodhur tek ata. Dhe në këtë mënyrë, kur e shesin pastaj produktin më tutje, përfitojnë komisione nga kompania varësisht se si e kanë planin e kompenzimit. Ajo që bëjon, nuk ka të bëj me një produkt që e konsumojmë, po ka të bëj me kursimin. Mm-hmm. Pra, ka një aplikacion, cilin unë e përdor për të kursy në blerit e mijat përditshme, gjatë gjithë kohës kur blej, buk, qumsh, djaf, çfarë do qoftë, ka, do më thanë, kompania me cilën punoj, ka partneritete me shumicën e bizneseve suksesme që janë këtu që shesin produktet ndryshme, ku e dijun, Vero, Ramstore, çfarë do qoftë, dhe kur unë bëj blerit atje, i bëj në përmjet aplikacionit që përdor, dhe në këtë mënyrë kursej diçka, 5, 6, 8%, varësisht se cili biznes sa përqen ofron, dhe në këtë mënyrë, krijoj, le të themi, nëse shohim në afat gjatë, brenda një viti krijoj një pak të 13 nga argjime që e kam patjetër ashtu t'i bëj. Mm-hmm. Do thash, nëse kjo është mirë për mua, kompania thotë, "Okej, këtë mund ta promovosh edhe tek tjerët." Mm-hmm. Dhe kur tjerët e përdorin dhe kursejnë për vete, duke u ndihmuar të tjerëve të kursejnë, ne ç'problem edhe ty me një përqindje të vogël nga argjimi i tyre. Mm-hmm. Si marketing bonus që ti i ke direktuar ata persona ta përdorin aplikacionin tek tregtarët përkatës në atrajan. Realisht kjo nuk kupton lidhja. Po, pra, realisht është network, është rjet, bën rjet në atë mënyrë. Personalisht, dhe më thonë, të edhe në karjerën time, kam startu fillimisht si punëtor në Abu Dhabi, për të lexu librin e Robert Kiyosakit. Robert Kiyosaki është autor, është biznesmen, multimiliarder në Amerikë, njohur, konsultant i financave, kështu me radhë. Ka një libër Babai Pasur, Babai Varfër, që është bestseller. Dhe aty Kiyosaki shpjegon kuadrantin e ti, çka është kuadranti, janë 4 mënyra se si gjithë njerëzit në botë përfitojnë. Mm-hmm. Dhe nga ana e majtë e kuadrantit, janë 2 mënyrat për neve më të njohurat, i punësuar, ose i vetë punësuar, persona që hapin ndonjë biznes të mesëm ose të vogël. Dhe thot, këto persona, si vlerë kryesore njët e kanë sigurin. Marin një pagë, kanë sigurin, e kam këtë pagën dhe me atë janë të knaqur. Mirë po, ajo se që ka thot Kiyosaki për personat e anës majtë, thot që këta persona e shesin kohën për para. Dhe në atë kohën e lexoja këtë libër, dhe isha duke punu, dhe filloj të më paraqitet paknatësia që, okej, okay, resursin tim kryesor, që është koha, po e shes për para. Dhe pastaj për të paraqitë paknatësia tjetër, që, okej, okay, gjithsesi shumica e startojnë karrierën duke shitë kohën për para, po s'paku ta shitja për ëndrat e mia, po shes për ëndrat e dikujt tjetër. Dhe kjo ishte paknatësia tjetër që më bëri të kthehem në Shkup për të startuar biznes klasik familjar për reciklim plastike, i cili nga aspekti financiar tash ishte pak më mirë se sa të jesh i punësuar. Mirë po nga aspekti i lirisë dhe aspekti kohor, si ishte për të dëshiruar. Për shkak se sa më shumë që zgjeroj koha puna se mra, aq më shumë gushtoj koha e lirë. Ashtu. Dhe gjatë gjithë kohës me ose pa vedije po kërkoja zgjidhje për këtë gjë dhe lexova këtë libër. Biznesi i shekullit 21 nga po ashtu Robert Kiyosaki, i cili te libri i parë vetëm më la përshtypje, më bëri ta bëj një ndryshim të madh në jetë dhe aty u njoftova me idenë network marketingut. Ndërkohë unë kisha dëgju për kompaninë me cilën punoj tash si network marketer dhe thash okay, ajo kompani më duket se ishte në network marketing, edhe këtu po më thotë që nëpërmjet network marketingut unë mund të tejkaloj gjitha këto paknaci që më paraqiten. Okej, okay, dua ta dëgjoj edhe një herë prezantimin që s'ja kisha vendu mendjen herën e parë, e dëgjova, më pëlqeu shumë, e startova dhe pse thash që i tejkalon problemet që i kisha më parë, për shkak se në network marketing normalisht është biznes, por kostoja për të startu nuk është sikur te biznesi klasik. Biznesi klasike realisht kostoja është shumë e lartë për startu, çfarë do lloj biznesi dhe gjithashtu edhe rreziku është shumë i lartë. Dhe nga ana tjetër, nëse nuk e shfas në një ide inovative, po thjesht po bën copy paste çka tjerët kanë bërë sukses në aspekt
ku e dion, një kafene ose një çfarë do lloj biznesi që hap, me shumë gjasa konkurenca nuk të pret e buzëqeshur, po as nuk pret me duar të hapur, po tenton që të ulti më poshtë dhe nuk është se të ndihmon në rrugën drejt suksesit kur të hap një biznes klasik. Dhe tjetra është se zakonisht kur hap një biznes, ti duhesh të jesh kompetent në sferën ku po hap biznesin. Dhe nëse je kompetent, mjaftueshëm, mund ta drejtosh biznesin drejt suksesit. Por në çdo biznes i ri që starton, zakonisht pronari që e hap biznesin është personi i parë që e hap atë dhe personi i fundit që e mbyll. Është kontabilisti, është baba, nana, daja për biznesin e tij, gjithçka ai. Dhe askush nuk e respekton biznesin e tij më shumë sa vetaj, madje as punëtorët. Se fundja është ëndra e tij, është e punëtorëve të tij dhe në këtë mënyrë po mos jetaj biznesi të funksionon. Ose ndodh di vetë rastin tim për shkak biznesit, ishim pushime verore, ti e me trup në plazh dhe me mendje të biznesit. Dhe në këtë mënyrë network marketingit mundson që të ndërtosh diçka një herë, ndërtosh strukturë të promovuesve, cilët secili pavarësisht prej teje fillon dhe e bën për jetën e tyre, për ndryshimin e jetës tyre, e përdor në rastin tim aplikacionin, shpërndarjen e tij për të përmirësuar jetën e tyre dhe jetën e personave të vet, dhe në këtë mënyrë ti e duplifikon vetveten tënde si promovues tek njerëzit e tjerë. Normalisht ka trajnime ndryshme që miren, për cilat gjithë të mund të flasim, dhe çka bën me këtë? Lirohesh nga ajo që të përfitosh edhe kur ti më nuk bën punë aktive. Pra, krijon të hyra pasive. Në këtë moment, për diri sa unë po flasë këtu, sigurisht dikush nga rjeti e mështë duke shpëndar aplikacionin diku. Sigurisht dikush nga rjeti që kam në SHB, ndoshta po e përdor në Walmart, nëse janë zgjuar nga gjumi tash në Amerikë, në SHB, dhe mua Walmart më shpërblen me 1% për cilën e ka të përcaktuar nga argjimi që ata bëjnë. Ndërsa unë jam këtu, nuk po punoj për momentin aktiv tek biznesi im. Dhe ajo është madhësia e një network marketing kompanie. E sa shoqëria jon është e informuar për këtë industri dhe sa e aplikojnë në vendin tonë? Të informuar, unë mendoj që shumica nga njerëzit tek ne kanë dëgju spaku njëherë për ndonjë prezentim të ndonjë kompanie në network marketing. Mirë, po industrinë. Pse nuk i besojnë? Ama ato që kanë përshtypjen sikur nuk i besojnë shumë. Po ka dy arsye në fakt që nuk bashkangjiten. Arsyeja parë është një nuk besojnë te vetja. Nuk kanë guximin të ndërmarrin hapin e ndryshimit të vetes tyre, po lidhen pas sigurisë që kanë. Kjo është arsyeja parë. Dhe arsyeja e dytë është për shkak se si qenie njerëzore, ajo që kam mësuar nga librat psikologjik që kam filluar të lexoj, është që ne si natyrë, si fëmijë, kemi një naivitet natyror. Fëmia po t'i hapësh diçka të nxehtë, ai nuk e di, është naive prek digjet. Dhe si mbrojtje për naivitetin fëmijëror, nga rrethi, nga prindërit, nga familjarët, neve na mësohet që të panjohurën ta marrësh me dyshim. Këtë një orë thënjen, mos merë bëmbon, apo të ofron dikush i panjohur. Dhe tek ne si fëmi programohet që e panjohura nuk është e duhura. Dhe në atë mënyrë mendojmë që çdo gjë që është e panjohur është armik jem. Dhe ajo është arsyeja se pse njerëz që në fakt nuk e njohin, ndonjëherë bëhen edhe kundërshtar të saj, pa e ditur në fakt se me çka kanë bën. Dhe kjo është në fakt arsyeja e dytë se pse njerëzit madje ndoshta edhe kundërshtojnë në disa raste, për shkak se nuk e njohin mirë. Po të futesh në thellësi dhe të kuptosh ose s'po ku të shohësh njerëz kompetent për biznese ose autorë të ndryshëm se çka thonë për network marketingun, ti realisht atë e kupton që okay, ndoshta duhet s'po ku të studioj më shumë rreth kësaj dhe mos t'ia humb pas vetes një shans. Kemi rastin ja tashmë është e njohur e Bitcoinit, që para 10 viteve për gjithë këtë që ishte e panjohur, askush nuk ndërmori ndonjë hap kur ta marr kur është shumë lirë. Pasi u bën njohur, gjithë tash e duan, po tash e kanë ata që e kanë marr kur ka qenë e panjohur. Dhe besimi ose naiviteti natyror në fakt është pjesë e natyrës tonë. E kemi si fëmijë, po pashkak si pasojë e rrethit ne e humbim atë. E tash ka sesione ndryshme të riprogramimit, të riprogramosh veten për të kuptuar gjërat më mirë kështu me radhë. Që gjithsesi nëse starton dikush një network marketing business, i merr ato tani me kështu me radh, për shkak se
has në rezistencë kur ti opron volontiere. Dhe pastaj si ta kalosh atë rezistencë, si të edukosh njerëzit. Dhe gjëja më kryesore që duhet kuptoj, sidomos një network marketer, se mund të ketë këtu edhe persona network marketera që shikojnë, është që në network marketing nuk duhet t'i bindesh tjerët për produktin ose mundësin tënde, ose për industrinë cilën e ke, po duhet t'i edukosh. Ta marrë si proces edukimi, për shkak se nga le të themi nga hija duhet t'i ofrosh drejt dritës. Mirë, po persona që gjithë jetën e kanë kalu në terë dhe në jo dritë, momentin e parë kur e shohin dritën ju dhambin sytë. Dhe ajo është arsyeja se pse fillimisht ka njerëz që sa e shohin e kundërshtojnë, për shkak se nuk janë mësuar me diçka kështu të re, dhe janë ato paradigmat protektive që i kemi të instaluar tek vetja jonë. A është gjinia femërore apo gjinia maskullore interesuar që të jetë pjesë e marketingut? Në fakt interesimin e cilës është më shumë dhe cilët grup mosha janë më aktiv? Po në këto momente nuk është se ka ndonjë statistikë eksakte të gjinisë ose të grup moshave. Unë mund të them thjesht për shtypin ose perspektivën time. Ajo që di të them është që gjinia femërore është më e inkuadruar se në çdo industri tjetër, po flas për tek ne. Ashtu. Po flas për tek ne, është më e inkuadruar në network marketing se çdo industri tjetër, mirë po përsëri mendoj që është pak. Përsëri ndoshta numrat janë 3-1 në më shumë meshkuj se sa femra, që për arsye ku e diun, ndryshme janë ashtu siç janë, ndërsa sa i përket grup moshave, është në fakt për të çudit, un kam menduar që tritë përçafojnë më shumë këtë si ide. Mirë po, pasi e startova pa shumë njerëz suksesshëm, që ishin shumë të vjetër dhe sapo e kishin startu biznesin. Dhe në bisedim me njërin prej tyre, që ishte 80 vjeçar, thash, "Okej, thash, po ti ç'i kërkon këtu?" Thash, "Ti ç'i kërkon tash 5 vite, 10 vite ndërtosh biznes, dhe kur do i hash ti frutat?" A, tha, un tha, në të kaluarën time kam pas biznesin tim, cilin kam dashur t'i lë djalit tim, po djalit tim si pëlqeu biznesi që unë kisha, vazhdoi studimet u bë mjek. Tha biznesi im kapituloi. Tash ta po e ndërtoj këtë për shkak se kjo nuk kapitulon. E ndërtoj një herë dhe le t'u ngel mbesave nipave të mi, për shkak se siç e thash, ti ndërton promovues, ata më nuk ndalen edhe kur nuk jeti. Dhe për atë shkak se përket grup moshave, përsëri ka një diversitet edhe të grup moshave, po di të them se çdo grup mosh mund ta punon dhe ka lever dita ta punon si punë. Me qenë se neve jemi në kontakt dhe jashtë emisionit dhe e di që vën trajnime të ndryshme, je Shkop, Prishtinë, Shkop vazhdimisht, je edhe në për qytete të ndryshme. Më trego pak për këto trajnimet, se si bën, ku i bën, si realizon, i realizon ti, apo i realizon vetë vendi ku punon ti? Po, fa, ka dy loje. Dhe kush më marë pjesë në këto trajnime? Po, për, ka dy loje të organizimeve që bëjnë. Organizimi, lloji i parë i organizimeve, është organizimet ku e prezentojmë idejën ose mundësinë për njerëz të rinj që ta shohin se me çfarë mundësie mund të kenë nëpërmjet kësaj platforme ose nëpërmjet kësaj industrie. Këto janë lloji i parë i organizimeve. Këto i organizojmë ne bashkë me ekipë, po varësisht edhe kompania së paku një herë në javë në një qytet përkatës organizon dhe ne thjesht aty shkojmë si prezentues për të prezantuar idejën. Njerëzit që gjithë javës i kemi tregu që ekziston një mundësi e mirë, e ja shifet se çka është. Një herë në javë tu bëhen, e kuptojnë se çka është, nëse ju pëlqejnë, vazhdojnë diskutimet, nëse dikush e starton, pastaj është lloji i dytë i ngjarjeve, ku trajnohemi. Çka trajnohemi? Fillimisht trajnohemi për ta kuptuar thellësinë e biznesit tën, për ta kuptuar në esencë çka është, si funksionon e kështu me radh, në mënyrë që të jesh kompetent për t'u promovuar tjerëve, dhe gjithashtu trajnohemi në përmirësimin ose në zhvillimin personal, në përmirësimin e inteligjencës emocionale, në përmirësimin e administrimit ose menaxhimit me psikologji të ndryshme. Pasi që në momentin kur del në teren dhe duhet promovosh tek njerëz ndryshëm një filozofi të ndryshme nga ajo që deri tash e kanë kuptuar, duhet dish se s'paku me çfarë psikologjie ke të bësh punë dhe duhet, më thonë, trajnohemi me të administrojmë dhe të menaxhojmë me stresin, se gjithashtu biznesi ka stres. Ajo është e pa evitueshme dhe njëjtë
nëse dikush ka dëshirë që është e patjetërsueshme për një biznes të tillë, trajnohet për aftësitë e leadershipit, për aftësitë e komunikimit, aftësitë e shitjes. Dhe nga ana tjetër, riprogramohemi, ka trajnime të riprogramimit të asaj se si jemi programu deri tash. Pse? Të shembulli konkret që thash më parë. Si natyrë e kemi besim dhe naivitet si fëmijë, po pastaj si pasoj e dëshirës për të na mbrojtur nga tjerët, nga rrethi programohemi që të panjohurën ta shohim me dyshim. Dhe realisht këto lloj paradigma duhet të riprogramohen, për shkak se truri është si një biokompjuter i cili mbushet me programe. Dhe si fëmijë ne nuk vendosim se çfarë programe na instalojnë aty. Dhe dikujt si fëmijë mund t'i thonë që ti zvlen dhe gjeje çfarë do ndodhë me atë fëmijë kur të rritet. Ose dikujt si fëmijë mund t'i thuhet që ti je më i miri, ti je më i miri dhe pastaj e shën në televizion, u sa vetbesim pas ka ky. Po ndoshta ashtu është programu, ose ndoshta s'është programu ashtu, po ka marr pjesë në trajnime ku e ka riprogramu veten. Dhe për ta riprogramu veten fillimisht duhet ta kuptosh idenë që je programu, në mënyrë që të fillosh pastaj të ndryshosh programime të ndryshme që të janë instaluar në biokompjuterin ton, që ne quajmë truri. Dhe këto janë llojet e dyta trajnimeve që organizohen për persona që vetë se vendosin ta trajtojnë këtë si biznes. Okej, besoj gjithë ata cilët janë të interesuar, ndoshta kanë nga ato që janë të interesuar që të jenë pjesë e kësaj. Si mund të kontaktojnë ose si mund të gjejnë ku mund të adresën të gjejnë ose si të jenë pjesë e këtyre trajnimeve? Po, unë kam Instagramin tim personal, ku njerëz lirisht mund të kontaktojmë, jam shumë i hapur dhe i gatshëm ti drejtoj rreth edukimit kësaj mundësie dhe kësaj platforme, kësaj industrie, pa marë parasysh se kush janë, çka janë, çfarë të kaluere kanë, çfarë shkollimi kanë ose s'kanë. Network marketing është industri ku ti nuk pyetesh se çfarë ke qenë, po thjesht pyetesh se çfarë dëshiron të jesh dhe të rregohet rruga se si mund bëhesh i tillë. Kam Instagramin tim personal Dionis Ukshini, ndoshta nuk është emër i rënd për të mbajtur mend. Gjithashtu kam edhe adresën time të Facebookut me të njëjtin emër. Dhe gjithë ata që janë të interesuar mund të më kontaktojnë edhe për të kontaktuar, për të pyetur për gjëra të ndryshme, të ofroj ndihmë në ato hapat e parë. Për shkak se realisht network marketing është industri, nëse çdo biznes tjetër e shohim sikur ti përdor njerëzit për të ndërtuar biznesin tënd, në network marketing ti përdor biznesin për të ndërtuar lidera të ardhshëm, për të ndërtuar persona të cilët me pasion bëjnë ndryshim nëpër bot. Dhe tjetër gjë që realisht kisha dashur të shtoj, është që shumica e njerëzve të suksesshëm, sidomos në SBA, në aspekt financave, në aspekt zhvillimit personal, e rekomandojnë si mënyrë më efektive për t'u pasuru. Po edhe për t'a ndryshu jetën nga 0 në 100, nëse 100 është numri maksimal. Dhe ajo që është më interesante, është që disa prej tyre, në fakt asnjëherë se kanë punuar në network marketingun, janë bërë pasanik me industri tjera, dhe më pas e kanë njohur si ide, dhe tash nuk e promovojnë biznesin e tyre, ose industrin që i ka bërë ato të pasur, për e promovojnë network marketingun. I tillë është Robert Kiyosaki, nuk është marrë asnjëherë me network marketing, mirë po e promovon. I tillë është edhe Donald Trump, ish presidenti i SBA-s, i cili realisht është edhe biznesmen shumë i suksesshëm, që ka dhe një libër të shkruar së bashku me Kiyosakin, ku flasin për network marketingun, dhe nga Jim Rohn, Bob Proctor, gjithë këta janë autor, folës ndryshëm të zhvillimit personal, që gjithë e rekomandojnë network marketingun si mundësi për çdo person që dëshiron të ndron jetën e ti. Dhe realisht ajo se si e shohin, po si e shohin shumica e njerëzve që kuptojnë, është që network marketingu ose marketingu në rjet është program i zhvillimit personal ku varësisht se si zhvillohesh, ashtu paguhesh. Sa më shumë e përmirëson aftësitë të tua që i përmenda më parë, leadershipit, komunikimit, shitjes, inteligjencën emocionale kështu me radhë, aq më shumë rritet
le themi komisioni ose të hyra tuaja mujore, dhe njëtën ko edhe për persona që vetë se kam pun, për shkak se nëse dikush që ka pun, e legjon le themi Kiyosakin si shembullim, dhe dëshiron tash, ok, s'dua të punoj, dua të startoj biznes, si që tash, kosto për startu biznes është shumë e lartë, dhe rreziku është shumë i lartë. Dhe nga ana tjetër, që të jetë i suksesshëm biznesi, çfarë duhet bësh me punën? Duhet ta lësh punën fare. E tash, network marketingu si industri mundëson që njerëzit që punojnë, mirë po si janë të gatshëm të marrin rrezikët e startimit një biznesi klasik, ku duhet të heqin dorë totalisht nga siguria e tyre momentale që është paga, të mund ta startojnë ndërtimin një biznesi till part-time, ta punojnë 2, 3, 4 orë në ditë, secili sa mund t'ja kushton, deri në një moment kur të hyrat nga puna part-time, nga biznesi network marketingut, i kalojnë ndoshta të hyrat e pagës ku ti po e merr në këtë moment. Normalisht, nëse si e kënaqur nga paga, mund ta lësh punën. Ose nëse si e kënaqur nga puna, patjetër, mund ta lësh punën. Po mund të dikush, paga si pëlqen, po puna i pëlqen. Dhe vazhdon e punon këto si biznes, këtu krijon të hyra financiare, krijon të hyra pasive, dhe nga ana tjetër vazhdon ta bëj punën, por jo me qëllimin që ta marr pagën në fund të muajit. Dhe ajo në fakt pastaj bëhet më argëtuese se e shef punën si pasion dhe jo siç ndoshta e shohin sumica si robrim ose patje tërsem, i urejmë alarmet e mëngjesit tek kështu më radh. Jo, pavarësisht edhe po e bëje punën me dëshirë, sërish alarmet e mëngjesit janë të yryeshme. Pa e provu, s'mund të thash. Dionis, unë falemndoj shumë që ishe bashkë me ne që ndave informacione rreth network marketingut, që presoj që ata cilët na ndjekën në këtë momente, sa do të qoftë pak janë informuar, po unë pa e përfunduar bisedën, e përfunduam pjesën e marketingut, neve kemi një rubrikë që u aparashtrojmë mysafirave, kemi disa pyetje, ku aty kuptojmë pak më tepër rreth jetës tënde private. Kisha pas dëshirë që ti përgjatësh tre pyetje, duke mos i parë nëse është ndonjë letër e hapur. Që ja, mos ti lezosh nga jashtë. E para. Ti më, okay, e para dhe të kuptojmë pak më tepër se vonoheni ose jeni të sakt në takime. Isha i sakt sot. Atëherë, për ndryshe, për gjithë ata që pra ndjekin, mos haroj pa e përmend, Dionisi është shoku i fëmijërisë, edhe është një njerëz i cili asnjëherë nuk vonohet, edhe është shumë i saktë në çdo gjë që e thot. Madje plotësisht thash. madje deri shumë afër kohë, irritohesha shumë me njerëzit që vonohen, për shkak se e merja sigurisht po ma respektojnë kohën. Dhe në një mënyrë edhe ashtu është, mirë po më pas e kupton që gjithësia ashtu janë të programuar dhe duhet ti kupton që edhe personat që vënohen, me gjitha të si jam nga ta, vlerën e kohës e çmoj shumë dhe për atë shkak që duhet jam vonë në për takime. Po gënjeva në pyetje unë i tragoj të vërtet, po, ashtu që... Tim një. Të shojmë e dyta se që ka na thot. A vuzis një shpejt? Me raste. Po më varet angutem, po zakonisht nuk vozit shpejt. E pëlqej adrenalinën e shpejtësisë, po i druhem rreziqeve që mund shkaktoj ndaj tjerëve. Kështu që ka momente kur anoj nga adrenalina, mirë po shumicën e kohës anoj nga siguria. Okej, okay. Përgjigje e mirë. Edhe e treta. A besoni në dashurinë në shikim të parë? Wow! Apo duhet të kalojë edhe një? Si ishte ajo? A beson, Dionis? Se kam përjetu në shikim të parë, kam përjetu, do më thonë, atraktivitet dhe tërheqen në shikim të parë, në dashuri, besoj dashuria është koncept shumë më i thellë, me gjitha të kam dëgjuar për raste, për njerëz të ndryshëm, për mistik të ndryshëm, që në shikim të parë janë të meru dhe kanë rënë kokë e këmbë në dashuri, kështu që besoj që mund të ekziston, besoj që ka ekzistuar, që do të ekziston, mirë po në konceptin e saj të plotësuar dhe të thellë, jo. Mendoj që një person duhet ta njohë elementin në cilin po dashurohet, në mënyrë që dashuria krijon rrëj. Mendoj që mund të ketë një fillim pëlqimi dhe... Me shikim të parë, por më pas, bisedat cilat realizohen në përmjet... Ato e finalizojnë është dashuria, apo është tjetër. Tjesht
një atraktivitet ose tërheqje e radhës. Okej. Okay. Dionis, faleminderit shumë edhe për përgjigjet reale që i dhe edhe në këto tri pyetje. Mu më ardh shumë keq që të rënë këto pyetje, nuk të rënë pyetjet që kisha dash. Çka kisha dash? Më shumë. Hajde, më shumë për ti. Ma bëj ti direkt. Jo, s'e bëj pelja. Pelja për me ndonjë rast tjetër me të marr direkt për pyetje pak më Më relaksu, se më të faleminderoj edhe një herë që ishe pjesë me ne dhe shpresoj të takohemi sërish kur të na bësh një network marketer i suksesshëm botëror. Shpresoj të më mas në harosh e sërish t'jesh pjesë e studios tonë. Pa tjetër që po, unë realisht zdo haroj ku kam dhënë intervistat e para, kështë që jemi në kontakt. Të faleminderit për ftesën, ishte nderë dhe knatësia ime që të edukoj në një mënyrë audiencën, njerëzit, për vlerën dhe rëndësinë network marketingut ose marketingut në rjetë. Pa tjetër. Të dashur miq, kjo ishte sa i përket bisedës në studio. Unë po shpresoj që u informuat dhe u nda të kënaqur nga biseda e ditës së sotshme. Neve tani do të shkëputemi për disa minuta për të rikthyer sërish dhe për ta vazhduar pjesën e mbetur të emisionit.